Dy persona kanë mbetur të vdekur dhe 6 të tjerë të plagosur gjatë një shkëmbimi zjarri në qytetin e Pejës në Kosovë. Zëdhënësi I policisë për rajonin e Pejës, Xhevat Ibraj, tha për Kosova Press se një prej të vdekurve dhe 5 të plagosurit ishin kalimtarë të rastit. Ai shtoi se ngjarja ndodhi në orën 15:40 në afërsitë të Hotel Grand në aksin Pejë-Deçan. Sipas policisë, të shtënat kanë ardhur nga një makinë e cila më vonë është gjetur në fshatin Pishtan e Djegur. Forcat e rendit kanë nisur me një hetimin për të zbardhur shkakun e ngjarjes, ndërkohë që nuk bëhen të ditura as emrat e viktimave dhe të plagosurve.